Gjykata e shkallës së parë në Shkodër ndërkaq ka dhënë masën në arrest me burg për Edison Arrazi që u arrestua pas vrasjes së Endri Mustafës. Ne do të lidhemi me Klodian Zhivanin. Klodian, çfarë të reja ka nga hetimet e deritanishme? Gjenta, përshëndetje. Gjykata e Shkodrës ka lënë në burg dy persona të cilët u arrestuan fillimisht pasi kishin ndjeni për ngjarjen ku mbeti i vrarë Endri Mustafa. Sot ka dalë përpara gjykatës Edison Arrazi dhe teksa pritet që të gjykohej për akuzat e ngritura nga policia dhe nga prokuroria si person që kishte ndjeni për vrasjen e Endri Mustafës. Sot ai u përball me akuzën e posedimit të lëndëve narkotike. Prokuroria dhe policia kanë gjetur rreth 280 gram kanabis sativa në një magazin që nuk ishte lidhje me të dhe për këtë është gjykuar pikërisht i riu, teksa gjatë seancës gjyqësore nuk është folur as pak për vrasjen e 32 vjeçarit. Ai është lënë në masën e sigurisë arrest me burg, ndërkaq pas tij seanca gjyqësore ka vazhduar edhe me 15 vjeçarin akuzuar direkt si bashkëpunëtor në vrasjen e 32 vjeçarit. Gjatë seancës gjyqësore ai nuk ka pranuar të flasë dhe në këtë kushte trupat gjykuese kanë vendosur masën e sigurisë arrest me burg edhe për të. Ndërkaq në Shkodër po vijnë hetimet dhe kërkimet. Forcat rreneja vjojnë të jenë që prej 17 majit në Shkodër ku po vazhdojnë kërkimet për të arrestuar Ibrahim Licin që është i dyshuar si vrasës i 32 vjeçarit. Julian Zhivani, faleminderit për këto informacione live nga gjykata e Shkodrës.